Mirë, mirë, këtër se në studio, do të fokusojmë i tani në një tjetër tem, njësë ma Balkan, e ka kryer misionin për të cilin u formua, kjo është deklarata e Krye Ministrit Edi Rama, të cilin e ka dhënë djenë një intervist për gazetarin Thimi Samargjine e Juro Njus Albania, kreu i qeveris shqiptare, komentoj dhe zhvillimet në Kosovë, duke deklaruar se Albin Kurti nuk duhet të umbas, mundësin që i është dhënë me planin franko gjerman Kryeministri Edi Rama thot se Nisma Open Balkan e ka kryer misionin për të cilin u krijuar në një intervistë për Euronews Albania. Kreu i qeverisë shqiptare deklaroi se vendet e rajonit duhet të fokusohen te procesi i Berlinit. Në tetor Shqipëria pret samitin e Berlinit në Ballkan. Ndërkohë që ne duhet të me këtë natyrisht që procesi i Berlinit është tanimë uh, aksi ynë prekësor. Ballkani hapur uh, ishte një iniciative që ja lindi nga nevoja për të ashtyrë për prarë për shetën dhe ka kryer atë mision për cilin uh, lindi. Ne duhet të futemi me kok tani në përqesën e Berlinit, sepse e kemi këtë bundësi, e kemi përqesën e Berlinit në Tiran. Lidhur me tensionet në veri të Kosovës, kreu i qeverisë shqiptare thot se Kryeministri Albin Kurti nuk duhet të humbas shansin që ka me pranimin e planit Franco-Gjerman për dialogun me Serbin. Kosova ka në tryez planin Franco-Gjerman të cilin është Kosova në rrath parë dhe jemi ne shqiptarët të parët të interesuarit që duhet të ashtymë për para dhe i fund duke këmgullur për të shfrydzuar këtë potencial të mafë për të detyruar Serbin që të pranoj planin Franko-Gjerman, që do të thot praktikisht hapja përfundimtare e rrugës ardhënës për një Kosovë të njohur nga të gjithë, Kryeministri tha se vendet e komunitetit ndërkombëtar nuk arrin të kuptojnë sjelljen e institucioneve të Kosovës dhe kryeministri Albin Kurti për zbatimin e marrëveshjeve. Përsia Atlantike nuk arrin dot as ta kuptoj, as ta justifikoj dhe as ta toleroj sjelljen e autoriteteve të Kosovës dhe qasjen e kryeministrit Albinit që është një sjedhe një qasje si kur kjo tjetrat mos eksistonte. Si kur tishim nuk e di se sa vite për para dhe si kur gjithë këj proces të mos kishtë ndodur. I pyetur se qëfar do të bëjë Shqipria nëse bashkimi Evropian do të marë masa në dëshkuese nda i Kosovës për shkak të mos shtensionimit të situatës, kure ministri thëse do të vjoj të kujtoj Albin Kurtit se po ndjek rrugën e gabuar. Ne të vazhdojmë të bërbim, të bëjmë, të vazhdojmë të bëjmë të që bëjmë, të vazhdojmë të lutemi, Albin Kurtit, të lutem, Albin, të lutem, kupto që je gabim, kupto që është koha për të përqafuar bashkësinë e Euratlantike, kupto që është koha për të ullur bashkë me bashkësinë e Euratlantike dhe për ta marrë të fitore që ta kanë si aty në tavolin dhe që nuk pojshef që e ke aty. Kreministri Shqipëris thot se zhvillimet të në Kosovë Nuk janë një qështi që përkasin vetëm Kosovës dhe Serbis, por prekin gjithë rajonin dhe veçanërishë Shqiprin. Kriministri Edi Rama është konsistent në qëndrimet e ti, kur vjen fjala tek situata e tensionuar në Kosovë dhe raportin që kjo e fundit duhet ketë me ndërkomtarët. Në një intervjist ekskluzive për Euro News Albania, atë që sa pëndojshëm, Kriministri Rama thasë Albin Kurti nuk duhet a unbas shancin e ti për pranimin e planit Franko-Gjerman, por nga nga tjetër, deklaroj se nismës Balkani i hapur i ka ardhur fundi. Nëse janë apo jo të lidhur a këto dy njarje me njëra tjetërën, do të diskutoj më gjërësisht me analistin Rit të cilin kam knajsin ta kem të kemë në një lidhje të drejtë për drejt Skype. Zoti Berisha, përshëndetje, falem që jemi së bashku. Përshëndetje në këto vikend, muslimaj, kolege muslimaj, për ju për shikusit që në ndjekin, falem dirë. Uh, Filimisht duhet të të marrë një koment në bjetët që ka deklaroj kërë Ministri Rama se i ka ardhur fundi i Balkanit hapur dhe se e kreu misionin e ti. Pse ky vendim tani dhe a ka lidhje me uh, njarje që janë duke u zhvilluar në Kosovë? Uh, Dukët se motivi, arsyja për cilin ka lind ideja Balkanit hapur, për shtyrë për para agjende në Samitit Berlinit, si një aksesor, ta them kështu, instrument shtes i përpjekjeve të Samitit Berlinit për ti përapruar vendet e Balkanit ä, në kuadrin e levizës njerëzve të madrave e me shumë kishtë e motivacion për të kryuar një shtek nështë ta pacje me disë Kosovës dhe Serbis, nga zhvidimit e fundit uh, u shtrengua Zoti Rama dhe ta diktaroj, uh, po them, a i nuk e tha, nuk e cilësoj dështim, por është dështim, objektivisht. Uh, për te i uh, uh, pritev që ka Zoti Rama, si kryminisër i Shqipëris, që do tjetë ben një koqirë, i përumit arshëm që do të batë në të, të torën në Shqipëri, uh, Mendoj se me këtë rast, vendosmeria e autoritetet në Kosovë që ka qenë thuaj se e përbashkët ma shëranës të opozit për të refuzuar një nismë të tilë me statusin e një Kosovë si që kanë shprehur droje në autoritetet të në Kosovë në pushtet e opozit të pabarabartë të pjesmarës i Kosovës në të forum, duke se ka dhënë efektin e vetë edhe nga zhvillimet e muaj të fundit në veri të Republikës e Kosovës. Balkani hapër më mbetet një dëshirë dhe dëshirat më nuk mund të negocion, nuk mund të, si të them, të vlerëson, sepse mbeten dëshirat dhe samiti Berlinit është instrumenti kërësor në përmjet kancelarit Gjerman të tashën Scholz, që të shtypër para këtë agendë për gjithë kjo agent do të mbetet në hijet të progresit të rëzërshëm të shtensionimit të situatës me disë Republikës Kosovës dhe Sërbis, kur e kemi parasysh aktualitetin e sotëm, kur vendi ju ndodhet në në masa në dëshkuese, pa drecisht nga bashkimi evropianin, insiston të temë, absolutisht pa drecisht, sepse në historikun, e përpjekjeve për nërtim pacje e Milisë Kosovë dhe Sërbisë që për e viti 2011 këtej, janë me shumë se 33 marveshje. Kemi një marveshje të re të nënshkruar, të dakurduar nga Kryministri Kurti me 27 shkurt në Bruxelles, e për cilur pastaje kjo marveshje parimeve dhe me planin e zbatimit me marveshje në orët, dhe ne shohim, ne shohim, si me thënë, kritikat e ashpra të drejtuar vetëm ndaj Kosovës dhe jo ndaj obstruksionit historik që i ka bërë Serbia këti procesi të minimit të pachës. Për gjukimin tem, nuk e di dhe se, se si do du këtë forumi i të torit samitit të Berlinit në Tiran, është e mundur që ë, Kosova ë, të jetë pjesë e kësaj stuhie, po them, të përbaljes me kritika të paventa definitivisht nga miqëta në nërkëmtar, përsa ko që Kosova asë njerë nuk i ka thënë një dialogut, Kosova është përpjekur eh, kolegët të vendosë sundimin e ranit dhe ligjit në pjesën veriore të Republikës, ka shpallur dy entitete organizata terroriste, miqëta në thanë nuk jeni koordinuar me ne, dhe qëfar po bëmë kryministri në shikimin tim të reduktuar për brenda, për brenda po thëmë, jo për perspektiven më të gjerë, është që po përpizit të vendosë sundimin e ligjit dhe një kosisht të, uh, si me thëmë, të tabloj Kosovën në një pozicion më të favorshëm të bisedimeve të arshme të zërshme uh, me Serbin për ndërtimin e pacës. Oh, zoti Berisha, me ndoni se ka një krisje të mardhenjeve mes kreministrit Rama dhe presidentit CERB Aleksandr Vucic dhe këto e pasqyron e dhe shkryrja e nismës Balkani hapur? Dhe ashtë konsultuar dhe ashtë konsultuar me liderët e tjerë, sa i takon më mbylljes Open Balkan. Tek sa poftasim, kolege, duke se jemi të rëthuar, të mbisënduar nga a një frym tifoz lëku a, a, të pa analizuar mirë në Kosovë, në shtadhe në Shqipëri, për a, statusin, për rolin që ka Kryminisë i Rama në këtë proces. Unë besoj shumë që Kryminisë i Rama a, përpichet të jadoj të mirë në Kosovës konsolidimit të saj në mardhën e ndërkomtare. Ka informacionës sigurisht me qënë se Shqipëria është dhe në talinatos për masat që pritet të vijë në Kosovës kryministri po i duftat Kosovës që ndryshoj kursin, por e, Rama e kam fjarën po të, të, të ndryshoj kursin, të kshiloj autoritetin Kosovë të ndryshoj kursin, sepse e, nuk kam fare dilema që Zoti Rama e, është i angazhuar për Kosovën që e njejta ta ketë një status e, të garantuar të haprimit në integrimi evropiane, në rrugën e anarësimit në në NATO, në, në pjesë marje, në gjitha forumët tjera në nërkomtare, por në Kosovë e gjithë dhe një gjukim i Kryministrit Kurti, se kjo përpjekje e ti e quajtur kokëfort, ndoshta po hamensoj mund të apozicionoj Kosovën më mirë në bisedime të arshme. Kryministrit Kurti ka ofruar një plan, bashkësia evropiane, komuniteti Evropian Uh, është këm në ato tre pika uh, për deskalim situatës në uh, pjesën verjore, po të isha në vend të kryministrit Kurti sot, uh, do të bashkoësha thirive pa dushim që uh, me qenë se qeveria organizmatuset e ligjit në Kosovë po kapin kriminell të dëshuar për sulme ndaj pjestarve të këpori, ndaj pjestarve të policiz, ndaj gazetarve, ndaj edhe kolegve tanë nga Shqipria që ishin duke raportuar në verit Kosovës. Kriminisit Kurti do të ullësha, po të isha në vend të ti dhe do të largoj a menjer kryetarët e ngujuar në palatët zyrtare, edhe do të ishpaldja zxedjet pavonest të parakoshme për katër komunatë në pjesën veriore, sepse edhe Kryeministri vetë ka deklaruar, qeveria jonë, se kryetarët e zjedhur nuk e kanë legitimitetin e duhur. edhe nuk e kanë të, nuk të qarë. Po Kryeministri Kurti nuk ka qënë kur kunder zjedhjeve të parakoshme, duket se ka rënda kortë për këtë pjesë, as njëherë, po pra, që Asnjë ta bëjmë qartë. Po prandaj, po, pra, po, pra, po, pra po them, e, e, kam, e kam vështirë të kuptoj, Pse pëndodhë kënë ngërë që po në lezimin tim, qeveria e kryministrit Kurti me qenë se po vazhdojnë aksionët teksa kësa ende po flasim për të kërkuar kriminellet që shkelin rëndin kushtetuos, shpadit dy entitete e organizata terrorista atje në veritë Kosovës, brigadën e mbrojtjes civile, brigadën e veriut dhe atët e mbrojtjes civile, dhe Ato tashmë janë të evidentuar në tatabazën e institucionë zvatusëv të ligjit si organizata terroriste, pjestarët e saj, ata që i kanë dimuar dhe kjo nuk mund shbët letë. Kryministri i Kosovës po themë në shikimin e ngush për përpichet të mos e gjdojrë nga një vlerë e panegociuar, si që zbatimi i ligjit, shikuar nga jashtë, me qenë se veri u i Kosovës është problem dhe i sigurisë, është nëruar thuaj se në qështë e ndërkomtare, mi disë qështë e tjera që diskutohë sot për Ukrajinë në Rusin, për protesta që kanë plasur në Fransë, diskutohë për dit nga president shtetës nga latët të anë se si e, të bindet Kosova që e, të e, marrë vendime, të marrë vendime për deskalim të situatës morë për abin time, mbit shtë të ndërkomtar, rëzgjela nuk janë disi në lezimin tonë, disi nëse më të themë, më toleran dhe një Serbije e fëqinje pjesë marë procesit me obstruksionet e saj që i ka bërë minimit e pacës, vazhdo në në të ta minoj pacën. Kosova ka një marveshje bazë me Serbinë, krejtë që ka kërkohet është që ta në zodi kurti atin dhe gjëj alatet tanë për kasi shtetet e bashkuara me qënë se të njëti të operojnë me informacione se veriju i Kosovës për shkak të agravimit le vizit se situatës pasiguris mund të shëndrot mund të shpërthej dhe në konfrontim rajonal gjë që unë nuk pres të ndodhë por situata në lezimin tim në perspektive në tim është kjo Kry Ministri Kurti do të leviz nga pozicioni që ka aktualisht, sepse ka bërë veprime që veria ti në veri të, të Kosovës. Pra, tentativat e ti ose kokëpërcia e ti është me shpresën ose ndoshta duke ndjekur një skenar se duke uh, qëndruar konsistent në atë të ka thënë gjatë gjithë kohës dhe në qëndrimet që ka mbajtur, në sytë e ndërkomtarve dhe në dialog mund të pozicionohet më mirë, më mirë në të vështrim me mirë në këndë politikisht të një proces që e pretë Kosovën, kolege, mm -hmm. mi të standar këmëtarë nuk e thojnë aktualisht që zhidhja finale për mes një statutit të asociacionit komuna me shumit serbe do të bosnjizoj Kosovën ose do t'i hapë punësin shteg Uh, sërbis që të bët ortak me me rëmnin do kushtetues. ë uh, kryeministri Kurti sigurisht se operon me informacione edhe nga me shtatë ndërkombëtar, dikush mund të amendoj nga me shtatë ndërkombëtar se mund t'i ka thën pa asnjë dilem vjo rrugën, ë uh, kështu me kokforci rrugës mund të pallafaqohesh ose mund të ekspozosh me sanksione, uh, edhe personalisht mund të sanksionohet dhe Kosova, por që një armë e ardhë me afert që e pretë Kosovën, pa dushim nuk kam për dilim. Cili nga mishë ndërkomtar të cilit shtet jake të të e, ndoshta, të të mund tja këtë zëngë të sugjerim, ta mëndësojmë, ose ndoshta ti mund të keshë edhe në një informacion më tepër? Unë po ha mëndësoj, kolege, po ha mëndësoj, sepse kriministri Kurti nga politikë bërësit, po shqiet si kokëfort. Nuk besoj që e, pse, e, Kosova asot për politike, mund të manifestoje aq fuqi, aq influencë në mardhënjet rajonale ndërkomtare, sa që të refuzoj kaqë ekstremisht nëse mund të shikot kështu, këshillat e mitëve nërkomtarë dikush, mund të këtë... Duhet a këtë, këtë orientuar? Duhet a këtë orientuar, pa asit dilemë se kur ti E, muaj vetar që mund të balavacohet me sankcionet dhe personalisht, Kosova atashme vetëm është në, në masa në shkuse nga bashkimi Evropian, u largua nga Defender Europe 23, në presin endhe masa të tjera, por e ardhja besoj që Kosovën e pozicionon më mirë në pikpame strategike në dialog me Sërbinë. Si e shikoni Kosovën e, e Gjermanis në këtë, këtë qështje? Që ja qëndrimin që, që mbanë Gjermania? Gjermania uh, është alati i Kosovës, por uh, influenca asaj në vendimarin politike kosovare që për vitit 1999 e këtej, uh, s'po them që ka qenë marginale, por kosovaret, elitat politike në Kosovë, të gjitha qeveri që, që kanë qenë, uh, referens të vendimarjes politike të madhe në Kosovë i kanë pasur shtetet e bashkuarat Amerikës kemi parë dhe qeverit e përpashme që janë të reguar kokë fort, të azëm për demarkacionin, të azëm për, uh, uh, për asu, uh, jo për asuzacionin, po të azëm për demarkacionin, të azëm për takse 100%. qimë përqin. Ta rikëthej me morin pak vite me përpara dhe shohim gati thuaj se repriza, jo mos anë dëshku por repriza. Kështu që Kosova uh, këtë vetë do të akaloj me turbulenca, dhe ndoshta vidin tjetër e presin ditë të mira që të mos e lejoj Serbin, synimet e saj, bashkë me Rusin, të shojnë Kosovën përmes një trajektore që kjo mund të reduktot mund të cilësot si marveshe që të bëjë Serbin ortak të Kosovës, si që është ortak të azëm në, në, në ndikimin që ka në Bosnje dhe Hercegovinë. Ky model, kjo droj është pavarësisht se miqë tanë e, e thonë me zëtë të hapur, me zëtë të lartë, se e, nuk kërkoj nga Kosova bosnizim, nuk kërkoj nga Kosova që ta ta, ta a, si me thonë, ta a, për plëtsoj për, për, rendin e saj kushtetuz duke fruar një zhjidhje e shtes për sërbet një autonomi politike teritorialet e tjerë, por beteja bët këto. Beteja bët që, që Serbia të siguroj një koridor në dikimi të përhershëm në uh, politikë bërje në Kosovës. Uh, një model të inxashëm si se i bosës, kjo nuk mund të ndodhë, për në gjyshe, kryministin kurti nuk mund të apresin ditë të mira në pikpamjet të raportit me aleatet, po këta aleat e kanë bështetur kryministin kurti uh, përveç votës populore që të vijë në pushtet, dhe uh, shumë kolegë sot në studio në Kosovë, uh, jam të shqesuar për këto masa ndëshkuese. Kosova e kam i den që e, nuk mund dhe të shkat ndëshkohet më shumë, është izoluar. Po insistimin duta... e kure Ministrit Rama për të hequr dorë nga këtë qëndrim që pëmban Albin Kurti dhe për të rikëthyre në trezën e dialogut për të pranuar kushtet e tyre, vjen ndoshta sepse mund të jetë në djenit të një tjetër skenari më të keqë se aji sankcioneve për Kosovën? sigurisht që Zotë Rama përfasën Shqiprin dhe Shqipria është antari natës. Antari mekanizma vë të rëndësishëm në mardhën e ndërkomtare. Shqipria është shtetë imbaruar në mardhën e ndërkomtare. Në kodë dilema, a gëzëtën Shqipria është shtetë apo jo? A jo përën me informacione të rëndësishme, por ka raste kur edhe politikanë Shqipris nuk ja kanë qëlluar bashkë mjaftuashëm kur është në pyetje, si me thënë, si më thënë, vendimarja e kokëfort e Kosovës, e, sepse në Kosovë ne e ndjejmë nga obstruksionin që bënë Serbia për ndërtim të pacës, e ndjejmë dhe miçtan këtë këtë qasjet të saj, dhe Kosova që farë përbër është kjo. Po përpiqet, mos e gjdojrë nga sundimi ligjit, një vjerë evropiane, duka arrestuar kriminellet në veri që objektivisht e minojnë kolege ndërtimin e pacës, po ata kriminelle e, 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 kam blokuar dhe një amjedis pluralist politik kosovar të sërbët në rëndë e partë të sërbët e Kosovës, duke i shtrenguar ata, duke i kërstnuar vetë sërbët. Prandaj, ndaj, unë shë që, unë shë që Kosovës, e, si që ka thëmë po dialogot, dë ndërmarë dhe veprime të tjera për të vjuar e, e, inkurajimin e organizmatuseve të ligjit e, që të kapin kriminellet në dëshuar, gjitha ata që të nesërmen mund të shëndrojnë në barë në bisupe tona për randin kushtetus, dhe Krye Ministri në presë që blenda ditësh e, e, të konfirmoj, të rikonfirmoj pozicionin për të bashkërinduar veprimet më leatet, saj përket pritjev që ka Kosova i ka posë ka duhet se po të regohet skeptik ndaj një propozimit fundit, si që është në bajtja një konferenci ndërkomtare uh, për Kosovën dhe Serbin. Ka rrugë tjetër përveç se ta pranojë uh, propozimin e tyre, që duket se ka qënë fillimisht një propozimi i kure që është përqafuar edhe nga ndërkomtarët, i kure të rama që është përqafuar edhe nga ndërkomtarët, dhe që farë ndodhë nëse nuk e pranon këtë propozim për mbajtjen e kësaj konferenca? Nuk e di, Kosova është një orë shtetë nga 115 vende, kolege. E shpallur me 7 me qëkurt. Kam barubuar procesin e rambujes, kam barubuar procesin e bisedimeve në vjenë, si quat pakoja atisarit. Ideja e rikëthimit të atyre forumë me mdërkomtare, druaj se druaj se nuk e favorizën aktualisht politikisht Kosovën në pikpame strategike dhe në pozicionin saj që duhet të ambaj në raport me Serbin, Kosova po kërkon pace, nuk po kërkon luft, as dhun, as një tjetër për opinionin tuaj atje. Kryminisit Kriminis, Shqiptar, druaj se mund të gaboj edhe me këtë ideje siq mund të ketë gabuar, të azëm dhe në njësa rastët të tjera, në raport me vendimare në politikët Kosovës, që prej viti 2010 të tutje, të azëm edhe në rasin e taksës 100%, edhe në rasin e zhvillimeve të tjera, mund të gaboj dhe tani, sepse forumën të rëkomtare, forumën të rëkomtare, zakunisht ka një motiv të madhë, në konceptin e tyre, të ndëtojnë pachen, bi premisa të reja, që nënkuptojnë dhe nëndryshime kushtetuose, që nënkuptojnë krimin një, krimi një realitet e tri. Kosova ka marveshje me Serbin, ka disa, e ka dhe tani, gëzoti kurti. Pse nuk insisto bashkësia nërkomtare që ta shtëngojnë Serbin, që turet në prejës të biselime, pse bashkësia nërkomtare komuniteti ju në imidjve, nuk për cjellë kritika edhe për Serbin që ajo për bënë obstruksion me, si me thonë, me me bandat e dëshuara që ka organizuar në veritë Kosovës për të minuar nërtimin e pacës. Mi qëta nërkomtarë gjithë e din, por kjo nuk bët, nuk mund bët për logari të një pacë e jetë brisht të përkoshme si që ka bërë komunitetin nërkomtarë të azëm në Bosnje. Ose po e vendosim pacën në trajektore si duhet, ose po e vend në tavolin edhe njerë idejnë e 7. shkurtit, po e qëmi dorë nga ideja 7. shkurtit. E qartë, mirë. Zoti Berisha, ju falenderoj shumë për gjitha opinionet dhe pasqyrën e kësaj situatet. Kure Ministrit Rama me Kure Kurti në raportet dhe me ndërkomtarët, që e tyre, falenderoj shumë. Të falenderoj, Rëzjela, për fund do doja dhe një shumë shkurt për opozitën kosovare, e cila në habitatin e tashëm është fragmentarizuar, kemi nesër një takim të këshidi drejtus të partijës më të malë opozitarë për dëkës, tek më shumë pas një muaj, kur uh, po ndodhin këto zhvillime dramatike, thuaj se një indiferencë uh, uh, totale nda i zhvillime për te reagimeve në Facebook, në Twitter, në konferenca për media sporadike, kështu me radhë, kemi një uh, levizje tjetër të lidhës demokratiket kryetarit të saj Lumir Abdi Gjiku, për ta e, e, parë qeverinë aktuale si rëzik omtarë, si si një rëzik e, që po e, dëmton në thelb raportin me Mishtanë, dhe kemi një levizet jetër të partisë ish kryminisit Ramosh Haradina i Akës për ta rëzuar qeverinë. Asë prej këtyre partive nuk jënë bashkë. Po të ishim bashkë të gjitha këto parti politike dhe ta mbështesnim për gjukimin të qeverinë vetëm në një, një pikë, për sundim ligji, jo për zhvillimet e brendshme që e, Kosova i ka për kja me të adhem kështu. E, nuk kemë zhvillim ekonomik e mos t'i përmeni që është e tjera. Por A, jemi po të pakte në këtë fragmentarit... pik do duhet të ishin bashkuar me kërë kurti kur flitet për sëndimin e ligjit, me shtetin. me shtetin. Me sëndimin e ligjit, me shtetin dhe e, tjeni, unë besoj që edhe me shtanë nërkomtar po të ishin të bashkuar, e, do të kishim sot një gjuhë tjetër të alatve e kështu me radhë. Kryministri Kurti ka gabimet e ti në veri, ka ajë në profilin, në, në shtratin e ti politik, ka këtë loj profilit që është të ndërtuar në bi me Serbinë, dhe kjo është tema si duket më si si të, si me ngrom byftek për për si ta them figurativisht çto për për kriminalisinkurti ai po insiston se kjo është rruga e drejtë në kontekstin historik ai nuk ka çën i vendimorë historike apo përpijje të kurtit ta çoj edhe një herë ka historia apo jo do ta shojmë besoj shumë shpejt gjavëve në vim. E qartë. Okej okay, mirë ju falenderoj shumë uh, zoti Berisha, për kohën.